Mes emocioneve dhe përgjegjësive, pranoj që ky është një moment krejt i veçantë për mua. Unë sot nuk jam thjesht doktoresh Zheni, por jam vajza, nëna, motra e çdo qytetari e Elbasanas që më besoi ose jo. Sot kam më shumë përgjegjësi se kur për qytetin tim Hallemath, për Elbasanin e zhytur në varfëri të thellë, për Elbasanin e mbuluar nga tisi i ndotës i incineratorëve, për Elbasanin tim që më dhem kur them që është i zhytur në krim dhe korrupsion. Ky është një moment solemn dhe për ju. Nuk dua t'u them koleg, por për ju përfaqësues të majorancës që jeni mbledhur këtu në fushën e betejës parlamentare si një trup e mandatuar fuqimisht, por jo nga vota e lirë. Ju erdhët të mbështetur nga paraja e pisët, krimi dhe korrupsioni. Ju sot po kërkoni që ne të mbështesim formimin e qeverisë së re. Në fakt, është e njëjta qeveri, e njëjta fytyrë e përshtirë e këtyre 8 vite të mëparshme. I njëjti kryeministër. Fjalët tuaja, zoti kryeministër, janë të bukura, por tallse. Skenari i paraqitjes meriton lavdërime. Ju folët dhe i paraqitet mira shqiptarëve sot që na ndjekin programin Shqipëria 2030. Kujt po i drejtoni, zoti kryeministër? Shqiptarëve të ndershëm? Pse? Nuk e jetuan 8 vite parajsën tuaj shqiptarët? A nuk ikën në këto 8 vite qindra e mira shqiptar rrugëve të Europës dhe botës për një jetë më të mirë, për një shkollim më të mirë, për një trajtim më të mirë mjekësor? Është e njëjta qeveri. Ajo e djeshmja dhe kjo e sotmja, që detyroi zemrat e shumë nënave, t'i thonë bijve të tyre, ikni nga ky vend, mos u ktheni më kurrë. E s'ka gjë më të rëndë se sa një nën të shoh shtëpinë bosh, të shoh shtratin e djalit të saj bosh. Mes një prezantimi dhe skenari, ju po na prezantoni sot qeverinë parajsës, por shqiptarët kanë sy të shohin dhe vesh të dëgjojnë. Kjo qeveri sot do të marrë votbesimin nga kartonat tuaj të pisët, të ngjyrë në gjak, por shqiptarët janë të bindur se po jetojnë ende konfuzionin e 5 anarkive të Nolit. Do bëhet si është shkruar, apo është bërë si që është shkruar? Shëndetësia falas, One Health, gjetje apo realitete? Natyrisht, gjetje propagandistike. Ju do të mbaheni mend si qeveria e PPP-ve në shëndetësi. Ju që financuat programin e kontrollit mjekësor bazë falas, e sot, përveç kostove të larta që paguat miqtë tuaj të afereve, nuk keni bërë publike asnjë regjistër të smundjeve kronike, prevalencë, incidencë të përcaktuar nga këto ekzaminime. Nuk mjaftoi kjo, dhatë me koncension dhe laboratorët, dhe unë nuk e kuptoj dot për të njëjtat ekzaminime 2 koncensione. Ju dhatë me koncension shërbimin e hemodializës, që përveç se mureve të lyer bukur, sot nuk keni publikuar asnjë të dhënë mbi vdekshmërinë dhe sëmundshmërinë e kësaj popullate qysh nga marsi 2014-s. Në përmet këtij veprimi, jo vetëm e keni rritur kostën e trajtimit hemodialitik, duke mbushur përsëri xhepat e miqve tuaj, por nuk keni asnjë të dhënë shkencore të raportuar pranë shërbimit të nefrologjisë për të krahasuar rezultatet e këtij shërbimi me parametrat europian apo botëror, duke bllokuar kështu edhe kërkimet shkencore në këtë fushë. A e dini ju që çmurët akut bredhin rrugëve të Shqipërisë në fundjavë për të marrë një seancë hemodialize duke u drejtuar qendrës spitalore, sepse nuk mund ta bëjnë atë në qendrën e vet për shkak se koncesioni juaj nuk lejon. Ju i keni diskriminuar çmurët e hemodializës, duke u rimbursuar transportin urban e rural me që kanë kosto tallëse, ndërsa këta çmur vijnë pranë qendrave të hemodializës nëpërmjet transporteve vetjake, private, për shkak të gjendjes së tyre shëndetësore. Në këto kushte pandemie, ku shërbimi urban u mbyll për muaj e muaj të tërë, a menduat për ta? Po për medikamentet e rimbursueshme që për disa muajve mungojnë në farmacitë e spitalit, si se Velameri. Personalisht, nuk kam për t'i harruar ambulancat në radhë përpara spitalit infektiv apo shefqet Ndroqit. Si mund t'i harrosh thirrjet e njerëzve në dëshpërim të thellë për të afërmit e tyre që nuk mund t'i ndihmonin dot. Ju që trumpetoni me të madhe se jeni një nga vendet që keni menaxhuar mirë pandeminë, përsëri nuk keni asnjë të dhënë shkencore, asnjë botim shkencor, asnjë regjistër të saktë të dhënash për vdekshmërinë. Nuk keni miratuar asnjë protokoll shkencor, duke lënë për muaj e muaj të tërë mjekun e familjes në një dëshpërim çoroditje dëshpëruese.
përfshira me vonesë e mjekut familjes, mos pajisja me mjete mbrojtëse e stafit mjekësor. Duhet ta themi, shumë shpesh mjekët i kam bler vetë mjetet mbrojtëse. Hapja me vonesë e spitaleve rajonale Covid, në fakt nuk janë spitale, po thjesht reparte Covid. Mungesa e mjekëve në këto reparte, mungesa e rimbursimit të barnave, vaksinimi i vonuar, përqindja e ulët e vaksinimit të popullatës, po bëjnë që dhe sot të jemi në një situatë shumë të vështirë. Pastaj, mos përmendim moshën e tretë, që endet e vetë me dyerve të shërbimeve ambulatore apo spitalore, të pafuqishëm, me pamundësi ekonomike për të blerë medikamente që nuk përfshihen në listën e rimbursimit, të pashpresë, me lot në sy, tek të luten, t'i ndihmosh, t'i shtrosh në spitale, se nuk ka kush kujdeset për ta. Këto janë arritjet tuaja 8 vjeçare në shëndetësi. Ju thoni që me anë të programit të transformimit të shëndetësisë do të realizoni mbulimin shëndetësor universal. Si do të realizoni kur prej 8 vitesh Shqipëria po vuan eksodin e mjekëve dhe të infermierëve. Urdhri i mjekut ka vite që ka dhënë alarmin. Kemi humbur dhe po humbim çdo vit një pasuri kombëtare. Si do të mund të realizoni këtë kur ju sot nuk vlerësoni figurën e mjekut dhe të infermierit? Gënjeni që rroga e një mjeku shkon $1.100. Nëse ju doni, unë kam një vërtetim page me vete, ku rroga bruto e një mjeku është 85.000 lekë të reja. Një mjek që formohet kërkon 10 vite studimi dhe ju në 4 vjeçarin e specialitetit nuk e paguani, duke detyruar mjekun specializant të kryejë një punë të dytë për të mbijetuar, e shpejt të mendoj largimin drejt Gjermanisë për të ndihmuar më pas familjen që ka sakrifikuar aq shumë për shkollimin e tij. E ç'të flasësh më shumë për shëndetësinë falas, apo për më tepër të besosh One Health Program. Së fundi, po citoj Eliot, gjysma e dëmeve të që janë bërë botës, janë bërë nga dëshira e njerëzve për të ndjerë të rëndësishëm. Ata nuk mendojnë për dëmin që shkaktojnë, se dëmi nuk i intereson. Ata ose nuk e shohin, ose nuk e justifikojnë dëmin, sepse janë të përfshirë në luftën e pafund për të menduar vetëm për veten e tyre. Kjo është qeveria juaj e parë dhe qeveria juaj e re. Së fundmi, unë dëshiroj që Zoti të jetë me shqiptarët. Faleminderit. Faleminderit zonja Gjergji, fjalën e ka Zoti Ramadan Likaj.